asnjë mënyrë. Ndërsa gjatë kësaj kohe do të përgatitem, do të jap maksimumin nga vetja që të paraqes një fizik më të mirë në skenë dhe pozingon edhe gjitha. Po, Besiana, mundesh ndoshta ndonjë rast interesant me ndalame neve që të ka ndodhur, a ka rase për shembull kur njerëzit pak a shumë mundën me të ndalë dhe me thonë tashmë si që e ke marrë fëmijën, a mundesh më na tregu muskujt se çu shiki? ka raste që ju duket interesant i femër me muskuj. Po, për pikërisht për këtë pjesë, do ashta me undaj, nëse të merë shkuj, ndoshta janë pak më të zakonshme. Zakonisht nuk i merë këto komente prej atyre që merën me fitness, që merën me bodybuilding, thjesht shojnë t'japin komplimente që i qmoj, ndërsa prej atyre që nuk e kanë fillu këtë rukëtim akoma, merë komente nga më të ndryshmet, ka prej tyre që ju pëlqen shumë progresi, ka prej tyre që janë të interesum gjithashtu progres me veten edhe kërkojnë ndihmë edhe që unë ndihmë shumë e kënaqër. Ndërsa ka edhe prej atyre që ju duket shumë. Mirë po, se cili ka drejtën e opinionit tyre. Po, a e ki problem nëse na tregon pak të pjesa e durve muskujt? Hajde të shohem. Edhe pse ju me përmbyll me këtë pjesë dhe intervistën. Muskujt e durve kështu. Goxha pun. Mirë po merë ko me mbaj. Po, me mbajt merë ko të thotë më shumë, sepse duhet ma strekt, apo jo? A, me mbajt... A, dhe do këtë najherë se kur je ka elshën? Po. Nështë ta kur ham pak më shumë të e pas parasysh, që ne jemi në një vend ku ushime, e kemi pak kështu tradicional, si do mos të brumrat edhe këto edhe nuk mund është fort me i rezistu edhe me i refuzu. I kemi gjithmonë ato po, momente. Po, veç mikrofonin, se... Po, mishë nëse mund është këtë pjesën këtu tek mishë ato me e kapë. Super. Super. I kemi gjithmonë ato momente, si do mos me familjarët, kur ata e kanë ushimin pak më ndryshe nga ushimin. Edhe... Donë me provu, mirë po njëtën ku nuk donë, se edhin që të nesit pëndohesh, personalisht. Që sa s'ke ungër flija, pite, a diçka atë t'il? Nuk e di. Ka shumë kodë.